بسم الله الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدع وكل بدعة ضلالة أما بعد falëndrimi dhe lavdrimi takon vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavat e selamet ja dërgojmë zotrisë së pejgamberëve më dashurit ton, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, familjes tij fisnike, shokëve të tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin dhe pasojnë sunetin e tina deri në ditën e gjykimit. Allahu na bëf prej tyre. Vëllezër, nuk është e re ajo të cilën do ta flasim që ummeti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të sprovohet, të ketë fitnë ndryshme, të ketë bela ndryshme. Por e reja është përhapja e shpejtë e këtyre fitneve. E reja kohës tonë është shpejtësia e përhapjes shpejt fitneve e cila bëhet në mes të njerëzve. E re është zbukurimi i të keqës në mes të njerëzve, zbukurimi i të kotës, edhe largimi i njerëzve nga e vërteta. E re është edhe konfuzioni mes vërtetës dhe pavërtetës. Dini se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith sa inna sa'ida liman junniba al-fitan, i lumtur është ai person i cili është ruajtur edhe ruhet prej fitnave. Besimtar rob i lumtur te Allahu subhanahu wa taala është donioni prej njerëzve i cili e ka ruajt veten e tij nga mospërzirja në fitnë të ndryshme, nga mospërzirja në vende ku ka pas turbullira të ndryshme. Sot një i ri mund ta humbas akidën e vet, mund ta humbas rrugën e tina, edhe nëse nuk del në rrugë, edhe nëse nuk përzihet me njerëz, edhe nëse nuk del në treg atje. Mundësia se si me e humbë njeri, me devijue veten e tina, mund me pas pej dhomës tina, pej shpijes tina. Në anën virtuale, me një anë të një postimi, apo me një debati virtual të cilin e bënaj përmes videove të ndryshme, për shkak të përhapjes së debateve të kota, për shkak të debateve, për shkak të derzë ligjëratave apo postimeve video të ndryshme nga njerëz të cilët nuk janë thirrës për ato të cilën e flasin. Andaj tha Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an: "Wa nabluukum bish-sharri wal-khayri fitna." Na kena më juve me të mirë edhe me të keqe, me fitne. Fitne e cila është pa zhurmë, por se pasoja e saj është më e madhe. Fitnja sot e cila bëhet shkaktar për me i devijue njerëzit, sidomos të rinjtë e tonë, është fitne e cila bëhet pa zhurmë, se bëhet prej dhomës tyre, shtëpia tyre, por se fitne e cila po i ka pasojat mjaft mëdha. Ibn Kathiri, Allahu e mëshiroj, thotë se e mira është fitne. Gjërat e mira janë fitne, sepse të teston tyje në falënderim ndaj Allahut subhanahu wa taala. Kur Allah të begaton ty me të mira, kur Allah të jep rrezik të bollshëm tyje, është fitne për ty, është provë për ty, që Allah subhanahu wa taala me testu ty se sa je falënderues ndaj Allahut subhanahu wa taala. Porse edhe e keqja, edhe belaja është fitne po ashtu. Me testu robin se sa durimtar është ai.
Se sa dërimtar është Allahu subhanahu wa taala. Prandaj tha Allahu në Kur'an: "Wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna." Na kena më shpëruar juve me të keqe dhe me të mirë si provë për juve. Pra fitna nuk është vetëm dhimbjet që ne kemi, por se fitna vjen edhe në kohët e rahatijës që të ti e kije. Fitna është edhe pasuria e madhe të cilën ti e ki. Fitna është edhe fama apo zoni jot i cili del kudo edhe të njohin njerëzit. Për fitna Allahu subhanahu wa taala i sprovon njerëzit në 3 lloje. Fitën belajën të cilën ja çon atyre, e çon në formën e dënimit që me i dënu ata. Fitnën tjetër që ja çon Allahu subhanahu wa taala robërve e tij është në formën e tërheqjes së vrejtjes. Vjen fitna ty, vjen belaja ty, edhe të bjen ty në mend që më u kthy dhe më pendu te Allahu subhanahu wa taala. Edhe fitna tjetër është që Allahu subhanahu wa taala ja dërgon robërve e tij për me i shpërbly ata, për me i ngrit ata në xhenet. Sepse Allahu subhanahu wa taala i shpëron çdo herë besimtarët e cilët i don. Inna Allaha ma'as sabirin. Me të vërtetë Allahu subhanahu wa taala është me durimtarët. Inna Allaha yuhibbus sabirin. Edhe me të vërtetë se Allahu subhanahu wa taala i don durimtarët. Vëllezër, jetojmë në kohën ku fitnet janë bërë shumëta, të ndërlikuara edhe të përhapura. Fitnet në akide, fitnet në menhej, fitnet në moral, fitnet në sjelljet tona, fitnet në mendime të ndryshme, në ideologji të ndryshme, në predikime të ndryshme, fitnet në pasione, epshe dhe dëshira të kota, fitnet që hyjnë edhe në shtëpia tona përmes ekraneve, fitnet që hyjnë edhe në mesin e shoqërisë tonë, në rrugë të ndryshme, rrugë të cilat ndoshta nganjëherë ja kemi lehtësuar vetes tonë. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke na paralajmëruar neve shumë qartë: "Badiru bil a'mali fitanan ka qita'il layli lidh-dhalam." Shpejtoni në punë e mira. Shpejtoni për me bëu punë të mira derisa të mos vinë fitnet si copëza të errta të natës. Shpejtoje ve pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përmend në hadith: "Badiru bil a'mali salih." Shpejtoni në veprat mira, veprat e mira të cilat i bën besimtari. Leximi i shumë të Kuranit, dhikri i shumë të cilin e bën ai, namazi i shumë të cilin ti e fal. Janë shkaktar për me e rujtën dhe me botë qëndrueshëm në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Edhe janë shkaktar për me e rujtën të prej fitnave. Nëse e sheh se dikush prej robërve, prej besimtarëve, është provuar shumë rënd, janë 2 gjëra. Ose është prej atyre i cili Allahu subhanahu e ka zgjedhur për me sprovue, me e ngrit, ose është prej atyre i cili i bën adhurim pak Allahu subhanahu wa taala. E disa prej tyre i japin edhe ja çelin derën vet fitnë për Allahu na ryp për kësaj rruge. Prandaj tha Allahu subhanahu wa taala në Kur'an: "Yawma tubla sarair", ditën kur do zbulohen sekretet. Fitna kur ju vjen njerëzve i zbulon sekretet e tyre. Fitnet e nxjerrin në pah se kush e ka imanin e tij në zemër, e kush e ka imanin e tij veç në fjalë, edhe kush e ka imanin e tij edhe në vepër. Fitnet e nxjerrin në pah edhe njeriu i cili ka qenë i drejtë edhe atij i cili ka qenë i padrejtë. Fitnet e nxjerrin në pah ai i cili e ka për një me këtë rrugë edhe ai i cili nuk e ka për një me këtë rrugë. Fitnet e nxjerrin në pah edhe njeriu i sinqert me atë i cili është gënjeshtar. Sepse tha Allahu subhanahu wa taala në Kur'an: "Hasiban nasa yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." A kanë menduar njerëzit e thonë se na kena besuar Allahun subhanahu wa taala e mos provohen ata? Prandaj ajo se çka është që e thotë Ibn Kathir, Allahu më shoh se Allah i sprovon besimtarët për me dalluar se kush është i sinqert prej tyre edhe kush është gënjeshtar prej tyre. Një prej arsyeve sepse Allahu subhanahu wa taala i sprovon robërit e tina është arsye se me e dallu edhe me e ndaje të sinqertin nga gënjeshtari, të drejtin prej zullumçari. Ajo se çfarë është e rëndësishme në kohën e fitnave është istikameti të cilën ne bëjmë, atë qëndrueshmëria në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Tha Allahu në kanë vërtet ata të cilët thonë se Zoti jonë është Allahu. Zoti në pastaj vazhdojnë edhe qëndrojnë të palëkundër, mbi ta kanë me zbritën me laçe që do t'i përgëzojnë ata që nuk do të ketë frikë, as nuk do të ketë hidhrim për ta. Prandaj Imam Kurtubi, Allahu më shoh se istikameti apo qëndrueshmëria është vazhdimësia në të vërtetën pa devijim, pas mos deviju rrugën as majtas dhe as djathtas. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Saddidu wa qaribu." Jeni të drejtë, synojeni çdo herë drejtësinë edhe afrojuni asana aq sa të mundeni. Në çdo fjalë tonë të cilën ti e thu, çdo këshill të cilën ti ja jep dikujt, çdo vepër të cilën ti e bën, çdo rrugtim, çdo iniciativë të cilën ti e merr, se didu, synojeni me atë vepër,
Me atë fjalë drejtësinë për Allahun subhanahu wa taala. Wa qaribu, edhe e afrojnë asaj. Nëse nuk jeti ai i cili e thua këto edhe vepron këto, nëse është tjetri i cili të e bë ato, shko afroju atij. Nëse është tjetri i cili është duke i dhënë krah të drejtës edhe për me i drejtue çështjet, shko afroju atij edhe rri afër këtij personi. Nëse don që mëshira e Allahut subhanahu wa taala me zbritën mbi ty edhe mbi gjithë muslimanët e tjerë. Shembull aktual është se besimtari bie por asnjëherë nuk e justifikon gjunahën e tina. Nuk e normalizon asnjëherë haramin, por se përdoret këtë Allahu subhanahu wa taala. Çdo njëri prej neve bëjmë harame, çdo njëri prej neve bëjnë gjunahe. Çdo njëri prej neve të paktën ndoshta një herë kena rrodhur në fitnë në sprova të ndryshme. Ajo se çfarë duhet bëhet, duhet me marrë mësim pe kësajna. Jo me justifiku me gjithë arsye të ndryshme për me justifiku fitnën e cilën na ka ndodhur neve, ase një haram, një gjunat të cilën na e kena bëu edhe po e dina po na bëhet e qartë, ajo është mëkat në fen Allahu subhanahu wa taala, mos me normalizu ato, por të më u kthy te Allahu subhanahu wa taala pendim. Sepse tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kullu ibn adam khata'un, çdo biri i Ademit është gabimtar, por se më i mirë për ty është ai i cili pendohet te Allahu subhanahu wa taala. Sot ajo e cila njerëzve ju vjen fitnë në fenë e tyre është përmes mendimeve të ndryshme, dyshimeve intelektuale të cilat ju bëhet në menhexhin besimtar, talljes me normat islame, talljes me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe relativizimit moral. E vërteta, duke thonë fjalë se e vërteta është relative, apo secili e ka fenë e vet, secili e ka grupin e vet, secili e ka menhexhin e vet, apo gjitha rrugë na çojnë te Allahu subhanahu wa taala, këto janë fitnë akidore që ju bëhen njerëz dhe sot. Edhe në këtë nuk duhet me pas asnjëherë tolerancë, sepse tha Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, a e ke parë atë se cili e ka marrë për dëshirë, e ka marrë për Zot epshin e vet. Shumica e tyre të cilët mundohen me gjithë justifikime, edhe arsye në menhexhin të cilin e pasojnë, çdo herë në krye thonë është një epsh, një dëshirë të cilin ta e kanë marrë për udhë rrëfyes, edhe munduhen me gjithë arsye që sa rrugën të cilat ta pasoi Allahu na rrugë sona. Andaj normalizimi i haramit çdo herë ose shpesh herë po bëhet në emër të lirisë së cilën e kena me drejt me u shpreh, apo kohës moderne. Nuk kena më 1000 vjet përpara. Nuk jetojnë më para 1000 vjet. Tash është koha, duhet me ndryshu edhe mënyrën e të folurit, duhet me ndryshu edhe mënyrën e të zveshurit, duhet me ndryshu edhe mënyrën e shoqërimit. Gjitha këto janë fitnë të cilat ju bëhen besimtarë sa për me i largu ata nga rruga e vërtetë. Askush nuk vjen tyje me të kapën direkt edhe me të largue prej xhamisë. Por se çdo herë mundohen që përmes rrugicave të vogla me futun dyshimet e tij edhe me të largue prej menhexhit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Yati 'ala an-nasi zamanun as-sabiru fihim 'ala dinihi kal-qabid 'ala al-jamr." Ka me ardhur tek njerëzit një kohë që durimtari në fenë e tina, ai i cili bën durim në fenë e tina, do t'i ngjasoj atin i cili e merr një gaz edhe e mban dorën e vet. Ai që merr një gaz edhe mban dorën e vet. Kjo vjen për shkak fitnave ndeshme që ndodhin te njerëzit. Të qeshurit e cila bëhet sot me mbulesën, me hijabin, apo tallja me namaz, apo tallja me dukjen e besimtarit, është presion i cili duke u bërë që mos më u dalluë shumë, mos më u veshëm kështu, me ecën pak me kohë, me ecën pak me shoqërinë. Andaj Ibn Taymija Allah e mëshiroj thotë se fitnat fillojnë nga dyshime çdo herë. Fitnat të cilat vijnë te njerëzit çdo herë fillojnë me një dyshim edhe përfundojnë në pasim të epshit atje. Kur vjen fitnat e njerëzit, qoftë ajo në akide, qoftë ajo fitnë në jetën e tina, çdo herë lind nga një dyshim, nga një mendim i dyshuar, edhe përfundon në pasim të Allahu na ruaj persona. Pa akide feja bëhet veç emocion. Pa akide parime çdo herë vazhdon edhe humbën. Andaj qëndrueshmëria nuk është asnjëherë emocion i përkohshëm. Qëndrueshmëria në fenë Allahu subhanahu wa taala nuk është asnjëherë një emocion të cilin apo një jep të cilin na vazhdojmë me pasu ato, por është stabilitet në akide, fjalë edhe vepër. Tha Allahu subhanahu wa taala se vërtet ata të cilët thonë se Zoti jon është Allahu subhanahu wa taala vazhdojnë edhe me qëndrue në këtë rrugë, Allahu subhanahu wa taala persona ju ka premtuar xhenetin e tina. Çfarë është qëndrueshmëria sipas dietarëve? Thot Hasan el-Basri ose istikameti apo qëndrueshmëria është të qëndrosh në bindjen e Allahut subhanahu wa taala edhe mos devijosh prej saj. Në kohë qëndrueshmëria matet atëherë kur njerëzit ju vijnë fitnë ndryshme, ju vijnë dyshime të ndryshme.
atëherë robi e vërteton qëndrueshmërinë në fenë Allah subhanahu wa taala. Sipas Umar ibn Khattabit, Allahu qoftë i kënaqur prej tij dhe na bashkoft me të në xhennet, qëndrueshmëria është të qëndrosh drejt në urdhat e Allahut subhanahu wa taala, edhe mos të jesh dinak sikurse vëllna. Të qëndrosh i drejt në atë se çka ka zbritur Allahu në Kur'an, të qëndrosh i drejt edhe i qëndrueshëm në atë se çka ka emërtu, çka ka urdhëruar ty pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj tha Allahu në Kur'an, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allahu subhanahu wa taala i ngrit ata të cilët e kanë besuar Allahun, edhe ju ka dhënë Allahu subhanahu dituri për disa shkallë. Ai i cili ka dituri, ai i cili merr diturinë në fenë Allah, çdo herë din me dalluar të drejtën nga pa drejtë. Çdo herë din me dalluar kritikën nga sulmi. Çdo herë din me dalluar edhe mendimi i cili është vetëm mendim, edhe nga e cila vjen për devijim të njerëzit. Ai i cili ka diturinë din me dalluar, edhe ai i cili është i drejtë në fenë Allah subhanahu wa taala, edhe ai i cili po bozullon. E në këtë çdo herë ju rol edhe shoqëria të cilën ti je para. Duhet në shikues çdo njëri prej neve se ka e merr për shok. Çdo herë shoku luan rol të rëndësishëm në fenë tonë dhe në pasimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se të thaj sallallahu alaihi wasallam në hadith, el mar'u ala dini khalili, sepse njeriu është në fenë e shokut tina, falyanzur ahadukum man yukhali. Çdo njëri prej juve le ta shikon se me kë shoqënohet. Në kohën tonë kemi dy lloj shoqënime. Shoqëria fizike, me të cilën na rrin çdo ditë edhe takohemi me ta, edhe shoqëria virtuale, të cilën e kemi përmes telefonave, vazhdojmë të komunikojmë me ta, edhe pasën komunikim me ta. Nëse heni çdo njëri prej juve sot me bëu volontim nëpër internet, kemi e parë që shumë të ri vazhdojnë me pasën shoqëni me njerëz ndryshëm, të cilën ndoshta asnjëherë nuk i ka takuar në jetën e tina fizikisht. Por të thotë se unë e kam shok këto edhe vazhdon me e marrën edhe fej pej tina. Të dyja këto lloje shoqënie ndikojnë thellë në zemrën e besimtarit edhe në pasimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tjetër lloj i qëndrueshmërisë në fenë Allahut përveç shoqërisë mirë është edhe vazhdimi i bërjes dua. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ai çdo herë lutej, asnjëherë nuk lutet që musliman me pasën fitore. Asnjëherë nuk lutet që musliman më kon numër i madh. Por çdo ju Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. O rrotulluesi zemrave, forcoj zemrat tona në fenë tënde. Në transmetim tjetër ka ardhur, ja muqallibal qulub thabbit qulubana ala taatik. O rrotulluesi zemrave, forcoj zemrat tona në bindje ndaj teje. Andaj, shembulli Imam Ahmedi i cili qëndroi i vetëm kundër një pushteti tërë, por se Allah subhanahu wa taala pas kësaj qëndrueshmërie e bëri atë imam të sunetit. Sot ti mundesh me pasën sprova të ndryshme. Sot ti mundesh me pasën fitnë të ndryshme që mundën me të lëkundë ndonjëherë. Por se qëndrueshmëria jote sot e ka shpërblimin nesër. Imam Ahmedi qëndroi i vetëm kundër një pushteti tërë, por sa Allah subhanahu wa taala e bëri atë imam të sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Muslimanët që humbasin punë, apo e humbasin statusin e tyre, apo miqësi sepse e refuzojnë haramin, kjo është qëndrueshmëria e vërtetë. Atë kur ti sprovohesh në këto gjëra. Andaj vëllezër, mos e mat asnjëherë të vërtetën me shumicën e njerëzve. Nëse qëse diku po ka shumë njerëz të cilët janë prezente aty, asnjëherë mos e mat shumicën me këtë vërtetë, por se të vërtetën me atë shumë. Kjo është ajo. E vërteta te Allahu subhanahu wa taala çdo herë nuk motet me grumbullin e madh të njerëzve. Por se vërteta më është herë nëse në krye të sojna është libri i Allahut edhe suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Qëndron në fenë Allahut subhanahu wa taala edhe atë kur je i lop i provave. Qëndron në fenë Allahut subhanahu wa taala edhe atë kur fjala jote ndoshta keq kuptohet të tjerë edhe keq interpretohet të tjerë. Qëndron në fenë Allahut subhanahu wa taala edhe nëse mbetesh vetëm. Tha Allahu në Kur'an, "Fastakim kama umirt." Edhe ti qëndro ashtu siç e urdhënuar në librin e Allahut subhanahu wa taala, qëndro ashtu siç e urdhënuar në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ne lutim Allahun subhanahu wa taala që më na bëjë të qëndrueshëm në këtë fe. E lutim Allahun subhanahu wa taala që më na bëjë gjithë ne të qëndrueshëm gjithë besimtarë në fenë e tij në menhexhin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E lutim Allahun subhanahu që më i zbut zemrat tona dhe më i bashkuat të me saf vetëm. E lutim Allahun subhanahu që më na bëjë gjithë ne banorë të xhenit Firdaus, atje ku do të jenë pejgamberin, me shahidat, me njerëzit e sinqertë, me njerëzit e mirë, e ku ka shoqëri më të mirë se këta. Aqulu ma تسمعون وأنا خلفه واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم